Dëmtimi i solave në pedonalen e Molës është kthyrë në një fenomen shqetësues për qytetarët. Pavarësisht shqetësimeve të ngritura her pas here, persona të papërgjegjshëm vijojnë të dëmtojnë investimet publike. Përgjatë gjithë pedonales vihet re se një pjesë e madhe e stolave janë dëmtuar. Nisur nga kjo situatë, qytetarët shprehen se duhet të merren masa ndaj atyre personave që po shkatrojnë këtë zonë. Duhet mi marr masa patjetër, është qartë. Gjithmonë duhet me rujtë se ashtë mali jonaj, nuk ashtë i uji. Ai tjetri që e ka ba, e ka shpenzu edhe tashti, kur vjen puna, tash duhet me rujtë. Janë hekret, disa heri kanë mundë rasët ma. A në rëzjeqë morë, kemi ma, i kemi në tjena. Desa të bërë njështë, i shtu të të vujmë. Fundë një zeshë mëjtë punë të dërushë që vanë bëta punë komunitet. Me që vanë përru marë të këndë, duhet me fillu që ishë në shkollë, marë, duhet. Ske që edhe në bërgë me futë në shkollë e di, nuk dërëshë në këtë moshë. Mă dit tani un 3 un shafet 34 vesh an ka bë fjalë me ta. Ja pa thy tha he ka sa thy ç do të un në mosim me ti. Vjen he ki zoti mall. Po ja pe gjekon ja ito gjekon ja pe stole. Se po na vim me rrimit u kalojm kohën. Rrimit u shoj shtëpi. Po me bën sharrëzman. Se pronë tanë është. Nuk është vetëm e njërit pa tanë. Shumë. Ndërkohë edhe shëtitoria ka nisur të shkatrohet, plakat të thyra dhe në rast të hequra fare, kjo është pamja që të ofrohet ndërsa lëviz në pedonalen e Molos. Pedonalja e Molos është një ndër zonat më të frekuentuara nga qytetarët shkodranë të cilët preferojnë të kalojnë kohën e lirë duke shijuar bukurinë e natyrës që të ofrohet në këtë zonë.